Prej kohësh ka qarkulluar lajmi se Chiara Tito dhe Luis Zelli po bëhen prindër për herë të parë. Tashmë duket se lajmi s'mund të fshihet më pasi çdo ditë dalin detajet e reja. Hu zbuloi ditën e djeshme se çifti ka bërë edhe baby gender reveal në një ceremoni tepër private ku kanë mësuar se bebushi i tyre është vajzë. Megjithse duhet të jenë në qiellin e 7 nga gëzimi, sërish çifti ka vendosur që emocionet i mbajnë për vete dhe të mos ndajnë ende asgjë me ndjekësit. Sot një ditë pas zbulimit të gjinisë së bebit, Chiara ka reaguar në rrjetet sociale duke publikuar një foto të Luizit brenda Big Brother, i cili shijonte shiun duke pirë një kafe dhe i buzëqeshte kamerës. Mirëmëngjes, ka shkruar Chiara, shoqëruar me emojin e një filxhani kafeje.